Sa njerëz për shembull janë të kënaqshëm atë që kanë, janë të lumtur. Edhe pse ndoshta nuk posedojnë shumë para. E sa të tjerë kanë shumë para, por nuk janë të lumtur. Nga se është vërtetuar përmes shumë studimeve dhe lumtimeve se paraja nuk e sjell lumturinë. Paraja mund të sjell gjëra të caktuara, por nuk e sjell lumturinë. Andaj ai i cili e sjell lumturinë e vërtetë, e cila i mundson që në këtë botë të zgjerohet jeta, dhe në varë të zgjerohet varri, dhe në ahirat të zgjerohet gjeneti. Aje cili kërkan këtë lumturi, kanë thënë djetarët, se duhet të ndërton këtë lumturi në tri gjera kryesore. E para është të braktis këtë botë para se kjo botë të braktis atë. Qa nuk kupton kjo? Kjo nuk do të thotë se ne duhet të jetojmë të varfër. Kjo nuk do të thotë se duhet të braktisim këtë botë në kuptim të mos angazhimit, mos punës. Larga saj, nuk themi kështu. Por braktis e lakmin për këtë botë. Braktis e pangopsin për këtë botë. Braktis e urrejtjen në emër të kësaj bote. Braktis e zilin në emër të kësaj bote. Sa njerës kanë zilin dhe i dikujtë, për çfarë arsye? Pse ja ka zili? Pse e urren? Vepse ai ka diçka më tepër nga kjo botë se ky tjetri. Braktisi këto vese të këqija që ti ka sill lakmia për këtë botë, para se ta braktisësh këtë botë, nga se të gjithë do ta braktisim këtë botë. Do të hudhemi në varr, sikur se kemi përmend, sikur në rrugë. Andaj, çfarë do të marrësh me veten tënde? Çfarë do të marrësh nga lakmia dhe zilia dhe urrëtia? Çfarë do të marrësh? Asgjë. Prandaj, lumturia njeriu të është që ta braktis këtë bot para se kjo bot ta braktis atë. Nga se në qovë se nuk e braktis dashurin e madhe dhe pangopsim për pasurin, për pushtetin, për autoritetin, për paran, për shtëpin, për makinin, për tëra do që i kin këtë bot, nëse nuk e braktis lakmin dhe lidhën që ki me to dhe lidhësh me Allahun xhelahu ala, kjo botë ka me të braktis ty. Andaj so njerëz janë futur në varët e tyre ndërso zemrët e tyre kanë qenë të lidhura ngushtë me pasurinë që kanë nën pas vete. Prandaj lidhë me Allahun xhelahu ala. Braktisë lakmin për këtë botë. Braktisë tëra që të pengën në udhëtimin tënd tek Allahu xhelahu ala, tash braktisë.